Salam alaikum, mish. Takohemi sot në datën 2 mars 2020. Më kanë kërkuar shumë prej jush të bëj një video në lidhje me atë që po ndodh. Që nga data 27 shkurt, ndërmjet Sirisë dhe Turqisë, por si pasoj e uftimeve që kam patur, nuk kam patur mundësi që të përgjigjem kërkesave tuaja. Sot do të flas pak a shumë për atë që po ndodh, për luftën pothuajse totale që Turqia i ka shpallur Sirisë, Rusisë dhe Iranit në një anë, dhe në anën tjetër Bashkimit Evropian në lidhje me atë që ndodhi në Idlib në datën 27 shkurt të vitit 2020. Sigur, ju mund t'jeni në djeni, në datën 27 shkurt, ushtria siriane ka vrar rreth 34 ushtar turqë, të cilët ishin në provincën e Idlibit në Siri, për të mbështetur paka shumë grupet rebele të cilat janë akoma në provincën e Idlibit dhe nuk pranojnë që ti nënshtrohen qeverisë së Bashar al-Assadit në Damask. Tani, qeveria siriane që prej nisjes së luftës civile në vënd ka me mbështetjen e Rusisë edhe të Iranit, por edhe me mbështetjen e Turqisë në shumë raste, ka arritur që të mundi grupet kundërshtare në shumicën e rasteve terroriste, të cilat u quan gjatë të ashtëquajtur pranverës arabe, për të rrëzuar qeverinë e Bashar al-Assadit. Fillimisht, Turqia, në kohën kur ministër i jashtëm dhe kryeministër i saj ishte Ahmet Davutoglu, u rreshtua në anën e koalicionit perëndimor për të mbështetur grupet xhihadiste terroriste të cilat donin të rrëzonin qeverinë siriane. I bindur nga amerikanët, Ahmet Davutoglu ishte një nga arkitektët kryesor i cili arriti të bindi edhe presidentin Erdogan që ti bashkohen koalicionit perëndimor për të rrëzuar qeverinë e Sirisë. Arsyeja pse amerikanët kërkonin të rrëzonin qeverinë e Sirisë ishte që të plotësohej dëshira e Izraelit për të mundur të gjitha grupimet dhe shtetet të cilat mbështesin rezistencën palestineze në Lindjen e Mesme. Siria ishte një nga vendet kyç të ashtuquajturit boshtit të rezistencës, bosht i cili mbështet rezistencën palestineze, libaneze, arabe, iraniane për të kundërshtuar pushtimin zionist të Izraelit. Amerikanët, britanikët me Tony Blairin, me George Bushin, që gjatë kohës dhe pas rrëzimit të regjimit pan-arabist të Saddam Husseinit, i kërkuan në mënyrë të vazhdueshme qeverisë Asadit në Siri që të dorëhiqej nga lufta e saj me Izraelin, të nënshkruante paqe me Izraelin dhe të mbështeste të jepte fund mbështetjes ndaj Palestinës. Tony Blair edhe i kërkoi në vitet 2000 Bashar al-Assadit që të dëbonte Hamasin, zyren e tij politike nga Damasku, pasi Tony Blair në atë kohë i tha Asadit që këta janë terroristë. Përgjigje Asadit ishte që terroristët e një pale janë luftëtarë lirie për palen tjetër. Tani, me të ashtëquajturën pranverë arabe, Amerikanët, CIA,
përdorën njësër grupimesh ekstremiste dhe terroriste në botën muslimane, për të shkatruar ato qeveri arabe të cilat mbështesnin lëvizjen e popullit palestinez. U dojsh u shkatrua Iraku, Libia, Jemeni, u destabilizua Egjipti, u nda dhe u shkatrua Sudani, deri për ata që kanë ndjekur lajmet pak javë më parë, presidenti i tashëm i Sudanit edhe bëri takimin e tij të parë me Benjamin Netanyahu, u vendos një linjë avionësh ndërmjet Tel Avivit edhe Kartumit. Në anën tjetër, amerikanët dhe izraelitët i kanë mundur të gjithë regjimet arabe, ku këto diktaturat absolute në botën arabe, Arabia Saudite, Bahreini, Emiratet e Bashkuara Arabe, janë totalisht me Izraelin dhe kundër Palestinës. Duke qënë që qeveria siriane ishte nga më kokfortat që nuk pranonte që të bënte paqe me Izraelin dhe të braktiste palestinezët, amerikanët përdorën grupet terroriste që nga ISIS-i edhe deriti organizata sikur fjala bie Vllazëria Myslimane për të djegur vendin në emër të revolucionit kundër familjes Assad që sundon Sirin. Këti revolucioni ju bashkangjitën edhe turqit, qeveria turke, në nxitjen e Davutoglus me besimin se neve, si kur thoshte Davutogluja në vitet 2012-2013 në parlamentin e Turqisë, që Amerikanët do të rëzojnë qeverinë Asadit dhe ne do jemi që do korim frytët. Me gjitha të, Erdogani e pa që Amerikanët vetëm talëshin me Turqit, nuk ishte rëzim regjimi, dhe në vitin 2016 Erdogani ndryshon ka i bashkangjites aliancës Rusis me Iranin dhe thot, ok, ne do të stabilizojmë Sirin tani, sepse e pam që është e pam mundur që të rëzohet qeveria siriane. Në anën tjetër, ndërhyrja ruse në Siri në vitin 2015 dhe mbështetja ushtarake që qeveria e Vladimir Putinit i dhan qeverisë siriane i treguan Amerikës dhe Perëndimit që Asadi nuk do të rëzohet nga që rusët do të mbajnë atë në pushtet. Duke ndërtuar një seri bazash ushtarake në Siri, Vladimir Putini bëri një nga investimet më të mençura geostrategjike në historinë e Rusisë moderne, duke e kthyer Sirin pak a shumë në një oblast rus. Generalët, këshilltarët rusë dhe iranian, garda revolucionare iraniane, u kthyen pak a shumë në shtyllat e qeverisë së Asadit. Dërsa rusët ndërhyn në Siri për të patur akses dhe porte në Mezde, që në rast të një lufte botërore rusët tani më janë një fuqi evropiane, nga baza e tyre në Latakia e të tjerë, ata kanë të gjithë Evropën në dorë. Në anën tjetër, iranianët ndërhyn në këtë konflikt për të mbështetur rezistencën palestineze, pra Hamasin, Hizbullahin, Gjihadin Islamik dhe organizatat të tjera që kundërshtojnë apartheidin izraelit në Palestinë. Me gjitha të çfarë ndodhi, nga lufta e Siris, dy vënde ngjelen më të dëmtuarit. E para është Siria, ku pothuajse gjysma e popullatës e ka lënë vendin, dhe e dyta është Turqia. Politika budallaqe dhe destruktive e Ahmet Davutoglus e ka kthyer Turqinë në një Siri të dytë. Në këtë moment që ne flasim, në Turqi ka rreth 4 milion refugjat sirian, afgan, iraken dhe nga konfliktet e tjera që ka bërë Amerika në lidhje me mesme. Dhe në anën tjetër, grupet që Turqia ka mbështetur, Vllazëria Myslimane, ISIS-i, Nusra e të tjerë, në qofse fjala bie në për rajonet kurde,
ISIS-i për shembull është duhur totalisht nga amerikanët dhe nga rusët. Rajoni i Idlibit është rajoni i fundit ku rezistenca apo grupet opozitare edhe organizata terroriste dhe jo terroriste kundër qeverisë së Asadit kanë gjetur strehim. Në këto momente në Idlib kemi rreth 4 milion banor dhe Idlibi në qofse nuk jam gabim ka një sipërfaqe shumë të madhe, ndoshta sa ka qenë Jugoslavia më herët, dhe është kthyer pak a shumë në një, do më thënë, në një bastion të fundit ku opozitarët kundër regjimit të apo qeverisë të Bashar al-Asadit kanë gjetur strehim. Tani, çfarë ndodh? Është se Turqia, e cila humbi së bashku me amerikanët gjatë ndërhyrjes së saj në Siri dhe fal ndërhyrjes ruse, perëndimi dhe gjithë bota e kuptoi që qeveria e Asadit nuk ka përtrën, Turqia është një nga palët më të humburat të këtij konflikti. Turqia prishi marrëdhëniet e saj me Sirinë. Në anën tjetër duhet të mbaj me miliona refugjatë sirian dhe të tjerë. Evropa e ka braktisur dhe gjëja më e keqe që po ndodh në këtë moment është se në këto muajt e fundit qeveria siriane me mbështetjen e Iranit dhe të aviacionit rus ka arritur që të marrë një pjesë shumë të madhe të rajonit të Idlibit. Këtu në Wikipedia po shoh që Idlibi vet është 6000 km katror. Dhe çfarë po ndodh në këto momente me triumfin e ushtrisë arabe siriane dhe flotës ruse në mundjen e rezistencës së fundit dhe në pushtimin e krahinës së fundit opozitare në Siri, Rusia gjendet e vetme dhe e tmerruar. Pse? Nga që në qofë se bie Idlibi, rreth 4 milion refugjat të luftës që janë strehuar në këtë krahin, do të derdhen drejt Turqisë. Dhe ky është një moment shumë i tmerrshëm për qeverinë turke. Ata kanë deri më tani rreth 4 milion refugjat, shumica sirian, të vinë edhe 4 milion të tjerë, ky është tmerri më i madh për Turqinë. Qeveria turke, e cila ka parë me shqetësim në këto javët e fundit se si ky xhep i fundit i rezistencës kundër qeverisë së Damaskut po bie, por nuk ka mundur që të bëjë dot asnjë gjë. Është munduar me rusët që në një farë mënyrë të ndalojë ofensivën e ushtrisë siriane nga rimarrja e Idlibit, ka përdorur vrasjen nga aviacioni sirian në datën 27 shkurt të 34 ushtarëve turq në Idlib si një justifikim për të sulmuar Sirin. Presidenti Erdogan i dha ultimatum qeverisë siriane, i tha duhet të ndalosh sulmin tënd kundër Idlibit deri në datën 1 mars. Në qofse nuk e ndalon, atëherë ne do të sulmojmë. Justifikimi që po përdor Turqia tani është justifikim se ne do hakmerremi për ushtarët tanë. Po faktikisht vrasja e ushtarëve është vetëm një justifikim nga ana e Turqisë. Turqia e ka përdorur vrasjen e ushtarëve të saj si një justifikim për të ndaluar ofensivën e ushtrisë siriane kundër Idlibit. Pse e bën Turqia këtë? A do të thotë që Turqia është me këto grupet terroriste sikur Jabhat al-Nusra apo ISIS-i që kanë akoma antarët e tyre dhe luftojnë Idlib? Jo, nuk ka lidhje me këtë. Turqia ka treguar në të kaluarën që kur interesi i saj kombëtar vjet në rrezik, Turqia i shet këto organizata terroriste dhe u jep atyre amerikanëve apo rusëve apo kushdo që të jetë.
Arsyeja pse Turqia po ndërhyn në këto momente në Idlib ushtarakisht, dhe kemi që kur u vranë ushtarët turq, por edhe dje edhe sot, që ushtria turke deklaron se ajo ka vrarë rreth 2200 ushtarë sirian, ka shkatruar një dron, ka shkatruar 8 helikopter, 103 tanke, 10 topa dhe 3 sisteme kundërajrore. Këto sulme që ushtria turke është duke i bërë Siris nuk bëhet për të mbrojtur Jabhat al-Nusra-n, po mbrohen për të mbrojtur Turqin. Sepse Turqia nuk do që të bjerë Idlibi. Sepse pora Idlibi, këta 4 milion opozitar, luftëtar, civil, terrorist, e çfarë kemi ne, që janë në rajonin e Idlibit, do të derdhen për në Turqi. Dhe ky është një skenar shumë i papërballueshëm nga qeveria turke. Qeveria turke ka në këto momente rreth 4 milion refugjat nga Siria dhe vendet e tjera arabe, dhe po t'i vinë edhe 4 të tjerë, kjo do thot një kaos total për vendin. Tani, që t'i përgjigjet kësaj, Siria ka bërë, Turqia ka ndërmarr ofensivën që ne kemi parë në ditët e fundit, ka rrëzuar 2 apo 3 avion sirian, ka bombarduar shumë pozicione të ushtrisë siriane, bile s'ka vrar edhe luftëtar të mbështetur nga Irani dhe nga Rusia, dhe jemi në një situatë shumë të tendosur nervash për një konflikt të mundshëm ndërmjet Rusisë edhe Turqisë. Rusia ka investuar shumë para për qeverinë siriane, që ajo të mundi opozitën e saj dhe të stabilizohet vendi. Irani ka shpenzuar gjithashtu shumë para, dhe tani Turqia, e cila me marrëveshjen e Astanës bë pak a shumë pjesë e marrëveshjes apo e grupit Rusi-Turqi-Iran për të stabilizuar vendin, tani pa pritur Turqia rebelohet dhe i ka shpallur luftë aleatëve të saj. Qeveria turke i ka bërë apel NATO-s, amerikanëve për ndihmë, por amerikanët dhe NATO, si gjithmonë, ata luajnë me Turqinë, i thonë, bravo të qoftë, ne jemi me ty, vazhdo luftën, ecë përpara se ne nuk të vim nga mbrapa, por do themi vetëm bravo. Turqia është totalisht e vetme në këto konflikt, në kufirin e Turqisë me Sirisë ka me mijëra tanke dhe me qindra mijëra ushtarë, Turqia është futur ushtarakisht në Idlib dhe po mbështet grupet opozitare ndaj qeverisë së Damaskut, dhe kjo përbën një ka krijuar një nervozizëm shumë të madh në Kremlin. Ka shumë zëra nga Rusia që thonë hajde ti godasim Turqit, por presidenti Putin është duke ruajtur nervin e tij, është kollaj për Rusinë që të ndërhyjnë në konflikt kundër turqëve, dhe duke patur parasysh armatën superiore ruse, rusët mund të mundin Turqit, dhe ndoshta ky mund tjetë edhe i momenti që përmëndet në hadithet e profetit Muhammed, që para ditës së qametit Bizantinët apo rusët do të marrin Konstantinopolin apo Stambolin. Me gjitha të, Putini është duke ruajtur nervin e ti. Në deklaratat që i ka dhënë, a i ka thënë ne nuk duam luftë me Turqinë. Në datën 5, presidenti Erdogan dhe Putin do të takohen në Soçi, ku të do të diskutojnë të ardhmen e rajonit të Idlibit. Në anën tjetër, Turqit, përveç konfliktit që ata po bëjnë pothuajse të hapur me Rusinë, me Sirinë dhe me Iranin e Idlib, i kanë shpallur edhe një konflikt tjetër Evropës. Presidenti Erdogan ka deklaruar që ne po i hapim kufit tanë dhe ne nuk do të frenojmë më refugjatët sirian që të shkojnë në Evropë. Në këto momenti që ne po flasim, në kufit ndërmjet Turqisë dhe Greqisë dhe Turqisë dhe Bulgarisë, ka me mijëra refugjatë sirian të cilët janë duke luftuar me policinë bulgare dhe greke për të kaluar kufirin dhe për të derdhur në Evropë. Pse e bën Erdogani këtë gjë?
e bëm për t'i treguar Evropës dhe Perëndimit që luftën që ne e filluam bashkë dhe djegjen e Sirisë që ne e bëm bashkë, gjunahun që e bëm ne dhe krimin që ne e bëm bashkë për Sirinë, tani haraçin duhet ta paguajmë bashkë. Amerika, Izraeli dhe Arabia Saudite, të cilët nxitën luftën xhihadiste në Siri, nuk kanë marrë asnjë refugjat sirian. Edhe pse Izraeli është fqinj me Sirin, ata nuk kanë marrë asnjë refugjat lufte. Arabia Saudite nuk ka marrë asnjë, dhe Amerika për më tepër, përtej oqeanit i thot turqve, vazhdoni, mbajni, bëni luftë, keni mbështetjen tonë, por ne nuk u japim asnjë gjë. Turqia ndihet e tradhtuar, tamam sigur ndihet i tradhtuar Saddam Husseini gjatë luftës Iran-Irak, kur amerikanët dhe sauditët e nxitën dhe e futën në luftë Irakun kundër Iranit. Lufta në Siri që nisi ushtarakisht mund të them rreth 2012-s, tani që jemi 2020 apo hyn në vitin e 8. Lufta Iran-Irak zgjati pak a shumë kaq dhe si pasojë e kësaj lufte Iraku u shkatrua ushtarakisht dhe ekonomikisht. Turqia sot nën Erdoganin ndihet e tradhtuar, e shkatëruar ekonomikisht. Amerikanët e kanë vënë nën embargo, evropianët e kanë tradhtuar, ekonomia shkon shumë keq. Lira turke, e cila përpara disa vitesh ishte 1.2, tani ka shkuar 1.7. me euron, në vënd ka papunësi të madhe, dhe Turqia kërkon një solucion për plagën që e ka zënë. Këta miliona refugjat sirian që janë në vënd, nuk kanë ku të shkojnë, Evropa nuk i merë, evropianët duke nisur me vëndet që nga Greqia, Shqipëria e të tjerë, kanë ndërtuar një kordon sanitar për rreth Sirisë edhe Turqisë. Në qovë se fjala bie këtu në Shqipëri vjen një refugjat sirian, afgan e tjere tjere, ata i arrestojnë, i keshtrajtojnë, ata shqiptarë që i marin dhe fjala bie i marin nga Korça, i qojnë për në Shkodër apo në Kosovë, qeveria shqiptarë i futë në burg, dhe sirianët janë në mes të katër rrugëve. Turqia i ka mbajtur me bukë për 7-8 vite, po tani është lodhur, nuk ka më para, nuk ka më fuqi. Turqia kërkon një solucion për zgjidhjen e konfliktit në Siri. Solucioni ruso-turko-iranian për t'i dhënë fund ISIS-it dhe grupeve të tjera terroriste nuk ka patur sukses. Ka patur sukses në shumicën e vendit, nga që u mund ISIS-i edhe Nusra e tjerë, po problemi është se çfarë do bëhet me këta 4 milion refugjatët që janë në Idlib dhe këta pothuajse 4 milion që ka Turqia. Këta nuk thehen më mbrapa në Siri, nga që ka prej tyre kanë bërë krime në anën tjetër, vendi është djegur e tjerë e tjerë, Evropa nuk i merë, dhe Turqis i kanë ngelur në dorë dobiçi që ajo vetë gatoi me Amerikanët. Sirianët janë viktima më e madhe e shekullit të 21, ata janë viktimizuar në të gjithë botën, vrarë, unë nxitën që të djegin vendin e tyre, humbën opozita që u çua kundër Asadit dhe tani enden si çifuti nëpër shkretë të tjerë. Dhe haraçin e këtyre sirianëve është duke e paguar edhe Turqia. Izraeli, Amerika, Arabia Saudite, NATO, që e nxitën luftën kundër Sirisë, i thonë Turqisë, mbaj me shnet këta refugjatët që ke, se ne nuk ndërhym. Në anën tjetër, Rusia e cila me gjithë Iranin të cilët duan ta stabilizojnë Sirinë, po përballen me një Turqi të pa predikueshme. Një Turqi e cila një ditë bëhet aleat me ata, ditën tjetër shkon edhe i shpall luftë aleatëve të tyre në Siri. Është një situatë shumë e rrezikshme. Turqia në këto momente gjendet në një konflikt pothuajse me të gjithë vendet e rajonit. Turqia është në konflikt me Sirin, me Armenin, me grupe të mëdha në Irak, me Iranin, me Rusin,
me Arabinë Saudite, me Emiratet Arabe, me Bullgarinë, me Greqinë, me NATO-n, me të gjithë botën. Turqit i ka zënë një bela shumë e madhe dhe ata nuk dinë se si ta zgjidhin atë. Për këtë arsye, ata kanë ndërmarr operacionin mburoja e pranverës, ata nuk duan që të bjerë Idlibi në duar e qeverisë të Damaskut, nga që thonë që në qofë se bje Idlibi, atëherë ne do të kemi edhe 4 milion refugjatë të tjerë. Në anën tjetër, Erdogani, për ti shantazhuar evropianët, ka hapur kufit e ti dhe po mundohet që ti përzër sirianët drejt Evropës. Në datën 5, ne do kemi një takim shumë të rëndësishëm ndërmjet Erdoganit dhe Putinit, dhe aty do të vendoset e ardhmja e Sirisë. Inshallah, arrin në një marrëveshje me njëri tjetrin, sepse edhe Rusia është në një situatë shumë të pafavorshme, nga që aleati i saj kryesor, ushtria arabe siriane, po dërmohet nga armata turke. Në një situatë shumë të pafavorshme është edhe Erdogani dhe Turqia. Me disa miqë turqë fola, më thanë, kjo është lufta jonë finale, ose do bijem, ose do triumfojmë. Duhet të shohim marrëveshjen që do arrijë Putini me Erdoganin, nga që ajo është një marrëveshje shumë e rëndësishme. A do të vazhdoj Idlibi që të qëndroj si një zonë autonome, opozitare ndaj Damaskut brënda Siris, kjo do tjetë opcioni më i mirë, ku aty do të shkojnë shumë nga këta refugjatët sirian, që janë në Turqi edhe gjetëk, por nëse rusët nuk pranojnë që Idlibi të vazhdoj të qëndroj si një zonë autonome, atëhere do të kemi ndoshta një konfrontim ndërmjet Rusisë edhe Turqisë. Rusët po mundohen me çfarë do lloj mënyre që ta evitojnë një konflikt të tillë, pasi atyre u intereson një Turqi aleate. Rusët po i çojnë sistemin antiraketor Turqisë, për të cilin Turqia ka hyrë edhe në konflikt me NATO ndë Amerikën. Rusët po ndërtojnë stacione nukleare, Turk Streami apo rrjedha turke e gazit rusë kalon në përmjet Turqis, dhe Rusia ka shumë interesa që mos ta humbasi Turqin. Rusët e din që Turqit janë në një krizë eksistenciale dhe tani do më thënë janë të gatshëm bëjnë luft me gjithë botën, nga që e kuptojnë që janë në një hall shumë të madh, janë të trastuar shumë keq nga Amerikanët, por ata kuptojnë që edhe rusët po i trastojnë me mbështetjen që ata po i bëjnë qeverisë Asadit, për të mundur këtë xhepin e fundit opozitar që është në Siri, dhe turqit janë shumë të papredikueshëm në këtë moment. Inshallah, në takimin e datës 5 ndërmjet Putinit edhe Erdoganit arrihet një farë marrëveshje që të mos kemi një luftë ruso-turke. Një luftë ruso-turke mbi Sirinë do të çojë në shkatrimin e Turqisë dhe në një shkatrim edhe të madh të botës së Islamit, i cili i intereson Amerikës dhe Izraelit. Dje, kur ushtria turke sulmonte dhe vriste muslimanët e Siris, ushtrinë arabe siriane, në anën tjetër, Izraeli bënte të njëjtën gjë, sulmonte sirianët. Sirianët, arabët e ndjerë, janë viktimat më të mëdhaja të kësaj lufte. Salamu alaikum wa rahmatullahi.